ideea është që shumë është më rëndësim fillim me përmend, aty s'ka modesti, me thonë në valla, okej, ma dhafshin e mari, ku mardhë për banes, edhe pedu banesën, ku me luftu deri në fund ta mari qatë banesë. Amo, unë e krejtë, shka mujta me vrejtë, shka i pyta, ma shumë ndilke statistika, du me thonën që kanë ardhë për follower, sa së sa... Po rej në njerë dhe statistika. Duhet me i panë fund statistika. Që aty është ideja. Po pjesa e familjes, dinë gjithë që... Jo. Kush nuk e dinë? Asë të tutë dëshira nuk e dinë? Asë të Albionës? Asë të Albionës, jo. Vetë motra e dinë. Vetëm aja që ishte me ty në pra. Po tash... Vlovi e ka kuptu të me thonë një pa ardhën e këtu. Edhe janë njësi pak si vlovi për motra, bedin se kena pas pak konflikte e kështu. Po është i smut e prezemrës, edhe tash vlovi jemi pas ke marrë informata të rrenshme, a bitem tash nuk është e përtit. Së unë jetoj me motra në zemë. Okej. E motra është e ndome, e ka një tjallë 14 vjeqë. Kjeroj. E unë jetoj me ata. Babë në anë nuk e kam. Okej. Lave ka familjen e vetë, për mu së shkujdes, që t'kim kanë vetja, ku më punu. Vetëm një vla? Jo, dy. A dy? A mo dy t'ja në ndam. Jo, motra kam edhe 4 motra tjera, dhe me thonë. Unë jam e 5-ta, aja motra që ishë edhe 3 tjera, dhe me thonë. Nëndë fëmijë? Jo, 7, 5 motra, 2 vlasën. Mashallah. Falim tjerët. Shka me bo? Tash e di që për ato është pak eron, po besoj që me kalimin e kohës edhe aj i bin me ndosene edhe... Unë e besoj që gjithë në Shqipëri e kam pak këtë rëndë këtë, me pa di këtë shpiz vetë. Ama këshu me pa në televizor nuk është se e kam problem, ama me pa di këtë vetin, mrenë, po e kam problem. Jo, këtu të në është pak më ndrysh. Nuk e di pse edhe me të vërtet është kjo pjesë, ama nuk është... Nuk është diçka e turpshme kjo me bo. E jo, ma absolut. E turpshme nuk është, po... Po të gëmë përshamu që se shmësu edhe karakteri. Mu, këtë që kam pëngonë, më pëngonë, më thunën që na jemi pak ndrydhën. Po. Ndrydhën. Që në ty i kam pëpam. Dhe shpo më lënë pasi ka anë. Vetëm ti vendosë një aty. Në japim të. Falimene. Dy, ideja është që jemi pak ndrydhë, këto nuk i komunikojmë salat, dhe kjo tanaj shkon në periud gjatë kohore, më ndej, kur duhet me marrë vendimet saktume, të njerëzit, dhe më thonën, sikur vinë si gjanat papritëna. Që ata ka njerë unë mendoj që na du me më liru për këty në senëm me full ma shumë nërmez veti që njështra kush do fëmija thët përvendusi, për shkoj me një format til ose motra ose vajza njështra ose ajo ose kjo mi adhun hapsiren se nuk më rinë kur gjë për mendoj aste fëmija, aste vajza njështra nëse ti a kufizon senët nëse ajo e ka një objektiv ose e ka një mision, se ajo qoftë që ashtu në mënyrë drejtë për drejtë ose në një mënyrë indirekte ka me më rinë edhe në fund rezultati është se nuk kime arritë kur gjë vëqë që kime përkëtsu raportet, ka me kryu një qëndrim dhe me thonë në mbëvaki negativ edhe ku janë rezultatet, kështu ma mërmendja ma mirë është që të mund raporte shëqërore, me pa edhe fëmijën si shak. Bash. Edhe motrën si shoqe, edhe me diskutu.